Ju falënderit të nderuara ministre Haxhiu, të nderuara antarë të grupit punues, të nderuar përfaqësues të medjave. Pas miratimit të koncept dokumentit për vettingun, sot e hapim takimin e parë të grupit punues, të ngarkuar me hartimin e amandamenteve kushtetuese, si një hap tutje drejt realizimit të reformës së domosdoshme në dobi të drejtësisë në Republikën e Kosovës. Pa dyshim se njëra ndër shtyllat e shtetit funksional është sundimi i ligjit dhe drejtësia efikase. Fatkeqësisht, sistemi ynë i drejtësisë është i prishtë në mungesë të rezultateve dhe llogarivënies e me drejtësi selektive të pabarabartë. Mungesa e besimit të qytetarëve në sistemin gjyqësor dhe prokurorial vazhdon të karakterizojë sistemin e drejtësisë. Kjo konstatohet në raporte kredibile, vendore dhe ndërkombëtare. Diskutimet lidhur me nevojen për reformë drejtësi janë prapa nesh. Tashmë nuk kemi dilemë sa duhet të ndodhë në përjo. Kjo reformë dhe të eliminoj mungesën e qasës në drejtësi për qytetarët dhe dhe të garantoj rezultate cilësore dhe këthem të besimit të qytetarëve në drejtësi. Sepse në duhen gjyqtarë të drejt e efikas dhe prokuror me integritet dhe energjik. Pra duhet përqendruar në hapat të atil që do të kemë për qëllim të fundit sigurimin e prokurorisë efikase, gjyqësorit të drejt dhe së fundmi fuqizimit të llogaridhënies të sistemit gjyqësor. Në munges të sistemi të tilë që karakterizohet me efikasitet, transparentë, llogaridhënie dhe besim, nuk mund të flitet për drejtësi, e në munges të drejtësisë, shoqëria jonë rrezikohet me sakrifikim jo vetëm sundimit ligjit, por edhe vlerave themelore të një shoqërie demokratike. Përgjigja ndaj defekteve e dështimeve të tilla për drejtësinë është vettingu. Vettingu do të siguroj vlerësimin e mirëfill dhe profesional të integritetit të gjyqtarëve dhe prokurorëve, të performancës dhe të profesionalizmit të tyre, si do të verifikoj pasurinë e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Krahas vettingut, Qeveria e Republikës së Kosovës ka filluar gjithashtu iniciativat të tjera të reformës në drejtësi, si që janë plëpsim ndryshimi i ligjit për këshilin prokurorial, ligjit për prokurorin e shtetit, si dhe atë për prokurorin specialit të Republikës Kosovës, të cilat prodhojnë zgjedhje të duhura për shoqërinë dhe jo rehati apo privilegje për individin. Nisur nga rëndësia e këtyre nismave të përmendura, e konsideroj të domosdoshme një bashkëpunim ndërinstitucional, pjesëmarrjen e ekspertëve dhe shoqërisë civile në grupe të tilla punuese, pasi që reforma në karakterin e saj gjithë përfshirës është në dobi të çdo qytetari e do të ketë pasoja në ushtrimin e të drejtave të secilit. Do të doja të potencoj rëndësinë e bashkëpunimit institucional dhe kushtetues me sistemin gjyqësor dhe atë prokurorial, pasi që përgjigja pozitive ndaj reformës, sidomos nga ky sistem, do të tregonte maturi dhe vullnet për reformat të cilat drejtësi dhe të sjellin rezultate, pavarësi, profesionalizëm dhe besim. Reformat e këtila duhet kuptuar si garantuesin më të madh të mbrojtjes së pavarësisë gjyqësorit, pikrish për faktin që ekuilibri brenda pushtetit e në mes të pushteteve ka për detyrë të asiguroj këtë. Balansin ndërmjet fuqive rrit llogaridhënien e llogaridhënia ngrit efikasitet. Efekti i tillë provon transparencë të domosdoshme për qytetarin dhe kthen besimin e tij në drejtësi. E ky besim është garantuesi dhe mbrojtësi më i mirë i pavarësisë së pushtetit. Të nderuar të pranishëm dhe qytetarë të Republikës Kosovës, Qeveria e Republikës Kosovës përmes vettingut do të përgjigjet në kërkesën e pashtershme të qytetarit për drejtësi dhe nevojën esenciale për ushtrimin e drejtave të garantuara. Gjithashtu do të krijoj hapësirën e domosdoshme që qeveria dhe institucionet shtetërore të vihen në shërbim të popullit e të mos krijojnë sundim mbi të.
tashmë jemi të vendosur më shumë se kur që këtë reform ta kompletojmë tutje deri në fund. E së fundmi, më lejoni t'ju falenderoj të gjithëve për kontributin e dhënë në hartimin e koncept dokumentit për vettingun dhe ju dëshiroj punë të mbarë në hartimin e legislacionit të rëndësisë jetike për implementimin e reformës. Ju falenderoj.